Edhe në rigjykim gjykata themelore në Prishtinë ka shpallur fajtor dy të miturit për vrasin e viktimës Lulzem Fejzullahu, që kishte ndodhur në janar të këtij viti në Podujev. Të pandehurin Epik K ka dënuar me 10 vjet burgim, ndërsa Apik A me 9 vjet burgim, duke konfirmuar vendimin e parë që ishte marrë në muajin maj. Avokati i familjes së viktimës Tom Gashi e ka quajtur të drejtë vendimin e gjykatës. Epik K ishte 16 vjeçar në kohën e kryerjes së veprës penale, ndërsa Apik A 17 vjeçar. Me që të akuzuarit ishin të mitur, si procedura, ashtu dhe shpalja e aktgjykimit ishte mbyllur për publikun.